Ky emision mund të sohet nga Penelope. Kontakti ti i parë me muzikën është që në moshën 4 vjeçare, megjithëse ai është rritur mes pianofortes, instrumentave tjerë muzikore dhe mes tingujve muzikor, duke qënë se është i biri një prej muzikantëve më të njohur qytetit të Shkodrës, si John Capedani. Për të mësuar më shumë për historinë e jetës së tij artistike dhe atë që ka i bën sot, dhe për të mësuar se kush është Markelian Capedani, ndiqni këtë intervistë në Starkult. Kush është Markelian Capedani? Atëherë, kam rënë në 5 maj të vitit 1970. Kam fillu muzikën, po thuj se në momentet e para tjetës, pra 4 vjeç, kam fillu të kuptoj se që është pianoforta duke e prek si objekt. Dhe ma pas, moshën 6 vjeç, kam hyrë në shkollë të muzikës. Kam studiu në shkollë të muzikës 12 vjetë për pianoforte. Më pas, në 1988, kam konkurru për kompozicion në Akademi, në Institutin e Lartë Arte, ma vonë Akademi e sot Universitet. Kam studiu me profesor Qeza Dejen, kompozicion. Dhe më pas, me të maru shkollën në 92-shin, në atë prilë kohët jam edhe angazhu me televizionin shqiptar, mas studimeve direkt kam fillu punë në radio, dherë në 97-ën. Në 97-ën, si pasoj e turbulirave që ndodhën në atë prilë, emigrova në Itali. Në Itali kam fillu gjithçka nga zero, pra gjithçka kisha ndërtu në Shqipëri, atje nuk kishte vlerë, sepse normalisht kur je askush, njerëzit kanë nevojë për të njohë dhe duhet një periudhë e gjatë kohë për të kriju ato relatat. Dhe kam punu si orkestrant, si orkestrus, si muzikant, në format ndryshme dhe në situatat ndryshme muzikore. Kam punu me italian, kam punu me këngëtarë muzikë shlet, kam punu me latinoamerikanë. Më vonë, pas një periudhe të gjatë kohë që punosha për tjerë, vendosa të punoj vetëm për vete, do të thënë për të promovu muzikën time, atë që kishe dëshirën. Normalisht është diçka e vështirë, sidoqoftë me kam ngulje dhe me ato vujtje të karrierës. Erdhe këtu ku je sot. Keni një veçanti, në fakt ka raste kur edhe shumë artistë tjerë kanë pasur këto fat, megjithatë një nga veçantitë tuaja është se jeni rritur mes muzikës. Që në momentet e para të jetës, që në hapat e para tuaja, ju keni parë instrumentat muzikorë, ndryshe nga shumë fëmijë tjerë ndoshta. Vërtet. A ka qenë ky një ndër fatet apo një ndër rrisqet më të mëdha tuaja? Po, një farë mënyre fat edhe risk. E njëjta po. Njëjta po, është një lojë fjalësh që është eksakte. Sepse është fat kur ke mundësi që ta marrësh muzikën që në fëmijëri. Është edhe risku, sepse duke pas një prindin muzikant, në një farë mënyrë të drejton, pra nuk ke rrugë tjetër. Do merresh me muzikë pa diskutim. Sepse e ndjen se është diçka krejt natyrale. Dhe me kalimin e kohës, muzika zë një pjesë të madhe të personalitetit tënd. Pra, nuk mund të mendosh më jetën pa muzikën. Është diçka që me kalimin e kohës bëhet si një natyrë e dytë dhe e ndjen që muzika të ndihmon në çfarëdo lloj momenti të jetës. Muzika erdhi natyralisht tek ti, u kultivua natyralisht apo ishte edhe disi e ndikuar për shkak të rrethimit, për shkak të atmosferës muzikore ku jetoje? Fillimisht ishte si lojë.
Më vonë kur u bën serioze, normalisht kisha probleme, sepse isha demel, vazhdoj të jem demel shumë në përgjithësi. Edhe po shoqëri që ishte e matë, i cili me kam ulje, me drejtonte dhe në një farë mënyrë të ndikonte që unë dhe më shtynte që unë studioja vazhdimisht. Ai ka qenë, si thosh, pika kryesore e referimit të imja gjatë studimeve. Në momentin që filluat të shkollën e muzikës, pra, ishit vetëm 6 vjeç, ishte një zgjedhje konsciente juaj apo e drejtuar disi edhe nga babai? Ishte e drejtuar nga babai, por e mora me qef, pa probleme. Sepse të dukej e bukur muzika? Në regullë. Dhe për çfarë konkuruat? Sepse konkurojmë duket për instrumentat ndryshme. Fillon me aftësinë, ata marrin burje i vogël, domethënë bajnë test, test ritmik. Duhet të imitosh. Pra shohin aspektin e ndëgjimit, dhe nota ta pa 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 ti duhet të shkosh mbrapa. Pra masi të bëjnë këtë tekst, këtë test, më fal, të janë ato specialistët, profesorët, të cilët e shohin aftësit dhe prirjet të cilat drejtojnë pastaj atë vendimin e tyre për të marrë me një instrument ose me një tjetër. Ka edhe persona që pastaj kanë dëshirë, për shembull, kisha dëshirë të luaja në pianofort, kështu që ishte krejt natyrshme që unë të vazhdoj për pianofort. Dhe kështu fillove për pianofort? Në këtë mënyrë fillova për pianofort, fillimisht me profesoresh Irina Mhili. Një figurë emblematike e Shkodrës, cilën fakt edhe kemi pasur në studion e Starkult. Edhe përmente shumë, i kujtonte shumë nxënësit e saj me emocion. Sot në vitet e pensionit i kujtonte me shumë emocion nxënësit e saj. Më pas kam kalu durë të ndryshme, sepse isha zevzek. Isha zevzek. Kam kalu me Marita Vuksanin, me cilin kam përfundu, por kam kalu pastaj me Aleksander Gashin, dersa arrita në momentin e diplomës. Ishe edhe i privilegjuar, fakt. Po, një farë mënyrë të po, sepse duke pas babën muzikant, dhe baba im ka kenë mësusi të gjithë shumicë, në pjesë matë malë të muzikantave të asaj kohë, të cilët më jetë një mësim mu. Pra ishte diçka interesante. Nuk ishte privilegjë sa ishte, sepse shpesherë unë ishe edhe në qendër të vëmendjes. E, djali Gjonit, e bani këtë. Me gjithë e ishte interesante kjo situatë. A ka ndikuar ky karakteri yt zevzek, si thua ti, edhe tek muzika që ke zgjedhur të luash, edhe tek dëshirat tuaja muzikore? Pa diskutim, kam qenë antikonformist dhe vazhdoj të jem. Nuk më pëlqejnë rregullat. Sidomos rregullat të cilat. Po në muzikë pa rregulla s'bën, kështu që. Normalisht. Ka diçka. Dakor, muzikë pa rregulla s'bën. Por edhe muzikë vetëm me rregulla nuk bën. Sepse atëherë bash një farë mënyre të strikt, nuk din të lush gjatë tjetër përveç asaj që t'japin tjerë. Pra, për mendimin tim, janë në përgjithësi muzika, por edhe jetën, në përgjithësi duhet merret jo vetëm me rregulla. Pra, duhet shikojnë disa principe të cilat janë të rëndësishme, por duhet të jepet edhe, duhet të t'i lejohet, pra t'i jepet mundësia individit të ketë edhe lirite vetë për t'u shpreh nga ana individuale. Sepse për ndryshe do t'i kemi njerëzit me kalep gjithë njësaj. Gjithë muzikantët luajnë njësaj, njëjtat vepra, gjithë njerëzit janë si robot, shkojnë, vinë. Kjo gjë mu nuk më pëlqen. Nuk më ka pëlqyer kur, dhe vazhdon të mos më pëlqej. Prandaj jam, si thosh, respektues i principeve, jam respektues i principeve, por njëkohësisht i lej vetes në gjithmonë një hapësirë të cilën unë mund ta interpretoj sipas dëshirës. Po çka bëre apo çka solle ndryshe tek interpretimet tuaja, kuptohet, jo tek muzika? Po, që në fillim në interpretimet e mia, për shembull, kur shifshe
Kulusha, Beethoven, apo autor tjerë, unë shifësha për shumë që kishte noj akord që mund t'ishte ndryshe që më pëlqete dhe unë e veja. Vazhdimisht, noj gja që e moate, e kuptote dhe thote, mos e ban një gja tjetë, sepse e ka shkru Beethoven, e shtu nuk shtohen notë. Vitor, pëse se shtohen? Unë e shtohi, do e s'no, si sam, për kundra, si, më pëlqen ma shumë, kuptan? E gjanat tila, dhe me thanë, që atëherë pra i kishe këto... Këto shfaqet antikonformiste. Po shumë momentet bukra, kur babaj qëndron mbi krye dhe të sugjeron, edhe ti vazhdon me atë dëshiren tënde antikonformiste, ja, me atë stilin tënde. Unë e kam një gjumë, si do qofte. Mm-hmm. Momentet që kam lojt muzikë klasike, pra gjithat periud, mm-hmm. unë kam ba rolin e muzikantit i cili studion muzikë klasike. Programin në përgjithësi e kam bërë ashtu siç ishte në shkollë. Mm-hmm. Pra, pa e shtremëru. Sidoqoftë, pastaj kam lënë vetes gjithmonë në një copë ku unë luja muzikë që më pëlqente mu. Që në atë kohë, më thanë, periudhët e rinisë, me pëlqente shumë muzika impresioniste e francezve, e kompozitorëve francezë të shekullit kaluar, si Debussy, Ravel, të cilë, sidomos Raveli, i cili në një farë mënyrët më ka inspiru deri kot të sotme me gjuhën e tij harmonike, me ritmet, pulsacionet flamenco që i ka në muzikën e tij, kam pas gjithmonë dëshirë të los këtë lloj muzike, dhe në atë kohë ishte ndaluar. Unë vazhdimisht studioja në shtëpi një gjatë të tillë, sepse kisha mundësi, sepse i mati kishte gjetë, kishte partitura të tilla që ishin të ndaluara për kohën. Dhe besoj se kam qenë një ndër të parë që kam futë në koncertet e mia, kur luja në atë kohë muzikë klasike, autorët e impresionizmit. Keni studiuar e punuar edhe në një lloj presioni gjatë atyre viteve, ndoshta nuk i ke jetuar shumë me gjithë atë? Po, a diskutim. Për shembull, muzika amerikane, jazz, muzika afro-amerikane, sepse do të thonë që inspirimi është afrikan i jazzit, ka qenë në lumë totalisht. Si muzikë revizioniste, dhe si sa imperialiste, dhe budalliqet e kohës. Dhe ishte e pamundur me lujtë, pamundur me lujtë jazz. Atë muzikë kam kultivu në mënyrë krejt individuale, duke kërku në për shoqninë timet, ose vetë i matë që kishte e partitura, që të cilat kishin ardhë në rrëdhë viteve 60, pa u kontrolu, sepse normalisht ato agentat e partisë sigurimit nuk dinin fort muzike dhe nuk ja kishin idenë se për qarë partitura është. Unë pastaj i matë... është edhe ironike, faktisht. I matë kishte, ka pas ba shumë transkriptimet të cilat me veshë i hilte në partiturë duke një gjurë radio. Mm-hmm. Ato punë të parat me jatë ka qenë në këtë mënyrë. Pra, totalisht autodidakt. Mm-hmm. Po, fakti, më bëri përshtypje ideja që gjatë momentit që luaj një pjesë të Beethoven, shtoje ndo një notë apo diçka. Kjo është edhe një tregues si një talenti shumë të madh të brendshëm të një fëmije i cili ndoshta shton një notë apo gjen një notë që ti ngllon edhe tek Beethoveni. Normal. Muzika, siç e thash, nuk është strikte. Duhet lënë gjithmonë një shteg i hapur. Njerëzit, muzikanta, zgjellin të jenë o krijues, pra të krijojnë muzikë, o interpretues. Mm-hmm. Unë studioja për interpretim, por isha krijues, sepse kisha nevojë të shtoja diçka. Dhe nuk ishte rasti që më pas unë zgjolla kompozicionin për të vazhduar në Akademinë e Arteve, sepse aty njeja veten se u shprehja, do të thënë kisha shprehjen time të lirë, mënyrën time të cilën kisha nevojë ta kem për në lidhje me muzikën. Dhe në rastin konkret, në atë kohë, pra, nuk kisha mundësi të luaja pjesët e mia direkt. Atëherë gjeja mënyrë se si duke lozur autorët e muzikës klasike,
të fusnja pak nga ato idejet e mia që kishëm i harmonin e tjere tjere. Pastaj si vijuan vitet e mëtejshme? Filluat edhe gjimnazin? Maroj shkolla, 12 vjet kam ba në Shkodër. Kur shkova në Tiran, fillova kompozicion me profesor Qeskun dhe... Konkuruat fillimisht, me sa di unë është një moment i rëndësishëm konkursi. Konkursi kam kënë në të periukove të nëzeti malë, kujtove mirë. Me shpëtim Saracin kemi kënë bashkë, kemi datë partë në atë... A konkuronit bashkë? Kena kënë... Bashkohës. Bashkohës e shokë. Edhe kena studiu bashkë, kena fjetë njajtin konvikt. Dhe historitë e vjetra që... E tregon, e zbulon të një që. Po, për shembull, më kujtohet që në shkollë shpëtimi ishte shumë korrekt, kurse unë isha harrakat. Ti vazhdoje me këtë shpirtin të nëzëpse ke harrakat? E kam vazhdu gjithmonë. A ishte i rregullt, unë isha i ç'rregullt. Edhe fillova të shoqënohem atje me persona edhe të parë rekomenduar, si të thotë. Kam pasë gjithmonë këtë anë, që pak të turbullt, më pëlqeshin personat antikonformist, vagabondat, që i thonë... Si i thonë zhargoni e përdiqëm. Si i thonë zhargoni e përdiqëm. Edhe jam shoqënu me ta, mjaftë me fjallë tjera. Sepse më duke si kur ishe i pap prekshëm, dhe një farë mënyrët ashtu ka qenë. Ato, është e qudishme, po personat e tillë, kur të afrojnë, të krijohet një lloj respekti të qudishëm, dhe të... Me të vërtetë, ka qenë një periudhë, sidomos një periudhë e turbullirave që në Tiranë ndodhin gjëra më të tmerrshme, përdhunime, vrasje. Unë kam qëndruar me këto persona, të cilët më kanë mbrojtur kur kam pas nevojë. Në atë kohë, s'kishte as qeveri, s'kur gjë. Dhe me kishte ardhë qeveria re, po atë në qytet studentit ishte një në luftë për ekzistencë, unë kam qëndru me personat tjilë të cilët më kanë mbrojtë. Për ju ka qenë e qudishme, janë shumë gjërat cilat vetëm am studentat dhe ato personat të cilët kanë jetu situatet të tjilë mund t'i tregojnë dhe mund t'i spjegojnë. Një farë mënyrë në kanë nëru karakterin, në kanë formu, në kanë edhe shkatru në disa drejtime. Sepse janë të gjitha trauma të cilët pak në brezim i manë me vete. Sepse ne jemi brezi tranzicioni. Jemi ata që rinin e kalum në sistemin e diktatorës. Në këtë moment, diktatura ra, por nuk erdhe askush që të vendos të regull. Pra, ishte totalisht rëmuj. Ne pra kemi përfundu studimet në momentet e rëmujs, kemi vazhdu me punu në momentet e rëmujs. Në 97-ën, kjo rëmuj u bale ma male, dhe ikën shumica. Ikën, sepse unë për vete kam emigru për të vetë me nërësyë, sepse në Shqipëri s'kisha ma që të bajon. Asë kërkush nuk pyste se qëfar muziket duhet bajon, pse kam nevoj të bëj muzik t'il, a ka publik, a s'ka publik që një gjënë këtë loj muziket, a intereson kuj, a si intereson kuj. Pra, një shkretirë totale rrethërrotu. Më fali që ju ndërpres idenë, me gjitha të, kur thoni se ishin vitet vështira edhe unë detyrova të largohesha nga Shqipëria, në fakt edhe sot, pas kaq vitesh, demokracit paktën, kalim tranzicionin vendin ton, fatkeqësisht edhe miku juaj, që ju po përmendni Shpëtim Saraci, u largua se s'kisha që të bëja më këtu. Pra është një histori e trishtë që vazhdon tek Shqipëria, si mendoni ju? Okej.
Se kjo është pyetje shumë serioze. Shumë serioze, megjithatë më që e përmendje se më bën përshtypje kur një artist nuk duat të bëj lajka, por i niveli tuaj, thot nuk isha që të bëja më në këtë vend dhe u largova. Për te i trazirave, ndërkaq pas 20 e ca vitesh, gati 30 vitesh, ka ende artist, po të niveli tuaj, që kanë dhënë, kanë kontribuar, kanë dhënë gjithçka nga vetja e tyre për artin e kulturën në këtë vend, që thonë u largova se s'kisha që të bëja më në këtë vend. Ti jeton jashtë dhe rikthehesh në Shqipëri, kështu që mund na jepsh një koment në lidhje me këtë. Pa diskutim. Jo për ta bërë tragjike intervistën, ja, ja, po për të qenë realist faktikisht. Po, atëherë po e filloj shumë nga praktike. Në atë kohë unë në 97 unë punoja në televizion, në radio televizion. Pra puna ishte në rregull krejt. Mm-hmm. Pavarësisht se rrogat ishin ishin çesharaket, ujtë. Mm-hmm. Por, si do qoftë, merreshim me punë të dyta, unë punoj në një studio në akademi që ishte hapë një studio regjistrimit. Pastaj punosha tek në qendër në një lokal një herë në javë, luaja pianofort. Për të pas të ardhurat sekondare, sepse ndryshe nuk ja dilje me rrogën e televizionit, rrogën e televizionit. Problemi është ky. Në momentin që sistemi i vjetër i cili kontrollon të jetën sociale të Shqipërisë u shkatru, në atë moment kush erdhi për të zhvendësu nuk ishte i aftë për të drejtu. Pra, shumica e personave që sot merren me politikën e artit nuk vazhdojnë, mos ja kenë idenë se si bëhet menaxhimi i artit. Janë si ato agentët e sigurimit që skuptojnë partiturat. Njësoj, ja, u kthyem te fillimi. U kthyem te fillimi i intervistës. Pra, kjo është një ndër problemet kryesore. Shqipëria ka vazhdon të ketë persona të cilët kanë mundësi, çfarë, kanë aftësi muzikore, aftësi artistike, ka njerëz me mendime interesante, të cilët mund të realizojnë për të mirën e gjithë shoqërisë, sepse artisti nuk i bën veprat ose muzikën apo një piktor nuk bën kuadrat vetëm për vete. Dakord, ai duhet të jetojë me punën e tij. Por, duke qenë se arti ka brenda përmenda një informacion të rëndësishëm për gjithë shoqërinë, ai bëhet automatikisht një formë komunikimi për jetën sociale të një vendi. Një vepër arti, një film, një balet, një koncert nuk është vetëm për artistat që janë protagonistë. Është për gjithë, sepse gjithë pastaj marrin pjesë si spektatorë dhe marrin informacione nëpërmjet artit. Kjo gjë këtu është pothuajse zero, nuk i intereson askujt. Nuk i intereson askujt që për shembull njerëzit që jetojnë pudive në përfshatra të kenë kenë mundësi për shembull me një muzikë të mirë, cilësore. Nuk i intereson sepse është një fjalë e vjetër latine që i thotë divide et impera, përçaj dhe sundo. Kur në një popull ekziston përçaje, dhe përçaja ka lidhje me ignorancën normalisht, sepse kultura të lidh. Kur ekziston përçaja, ke mundësi të sundosh si të dush, të bësh ligjet si të kesh qef, të shfrytëzosh njerëzit si të dush. Kjo gjë vazhdon të jetë sot me sa shof, sepse ka sa ka një javë, pak ditë që jam në Shqipëri, vazhdojnë të njëjtat probleme. Ashtu si që kam lanë në 97-ën, bile janë theksu disa gjana. Njerëzit janë bëllë matë egjër, pastaj sepse gjithë kanë nevojë për tjetu, normalisht edhe fjala vjetër shkojnë vetëm mas lekut. Dakord, leku është i rëndësishëm, sepse artisti duhet jetojnë me lek. Ekonomin me para nuk e kam shpik asun, as një artist. Për ti profesionit është, për ti pasionit është dhe profesion jetë, muzika? Pa, diskutim, konkretisht unë jetoj me muzikë, nuk baj as gjatë tjetër. Merrem vetëm me muzikë. Baj koncerte, kur s'ka koncerte, jap në një orë mësimit në shpi, baj në një orkestracion kur është e mundur. Pra, i kjo është jeta ime. Unë nuk kam mundësi të dalë mjesë, të shkojnë fabrike, më thënë të lësë koncert. Ashtë e pa mundur. O banë njerën, o banë tjetërën.
sepse për të qenë koncertist duhet të paktën të studiosh 3-4 orë në ditë për të majtë muskulaturën në formë. Sepse nështë të trunit të thotë, por dora nuk të realizon atë që kënë nërmend. Pra, janë një sërë problemesh në filjeren artistike, të cilat nga aspekti organizativ politik nuk merren parasysh. Okay? Kjo gjë normalisht që sjell mërzitjen tek artisti i cili, duke pasur se askush nuk e përfill, gjen rrugë tjetër sepse ka nevojë për dietull, ai ik. Shpëtimi për këtë punë ka ikë, s'ka ikë për sepse i kanë prej krah, do më ja punë. Pra, në qoftë se duhet, pra në qoftë se nihet dëshira për të ndryshu gjanat pozitivisht, duhet që gjithë të angazhohen në fushën ku janë për të mirën kolektive, sociale. Okay? Sepse ne kemi frikë ke fjala sociale, sepse po na hanë. Po ka lidhje me komunizëm e budallëqit e vjetra. Social do thotë shoqëror. Pra njerëzit duhet të kooperojnë me njëri tjetrin, jo të dahen, njëri anej, tjetri kënej, njëri i PD-s, tjetri i PS-s, tjetri i Leshit, tjetri i PSH-it. Pra punojnë edhe për vete, por të punojnë edhe për komunitetin, sepse ti jeton në komunë me të tjerët. Ke nevojë për të tjerët. Pra unë si muzikant kam nevojë për biznesmenin i cili të më sponsorizojë koncertin tim. Dhe të krenohet me koncertin tim kur të tjerët vinë dhe të shohin edhe Duart Trokasin, sepse ai është pjesë e realizimit të koncertit. Pra gjithë këto koncepte këtu te na janë zero, nuk ekzistojnë. Biznesmenët as nuk mundohen me pas pak kurreshtje për artistat që kanë rreth rrotull. Është gjenaf, është mëkat një gjë e tillë. Sepse, dakord, shteti ka fajet e veta, pa diskutim. Por vetëm me shtet nuk bëhen gjëra. Dikur ka qenë partia që ka thënë ti bën kështu, ti bën kështu. Në shoqërinë kapitaliste është problem tjetër, pra nuk është vetëm shteti që funksionon. Shoqëri kapitaliste, në demokraci, në ekonominë kapitaliste, termat janë duhet marrë ashtu si duhet. Ekonomia kapitaliste, pra demokracia ka ekonominë kapitaliste, por ka edhe shtetin i cili kontrollon kapitalizmin. Sepse kapitalizmi arrin një pikë që grumullon jashtëzakonisht të mira dhe fuqi monetare. Do t'i rikthehet shoqërisë një pjesë, sepse nuk mund bëhen të gjithë pasur, është e pamundur. Një pjesë bëhet e pasur, tjerët varfrohen. Atëherë shteti kontrollon këtë sistem dhe e kthen nëpërmjet taksave dhe nëpërmjet sponsorizimeve, kthen parat tek populli. Përndryshe bëhet vetëm një elitë e pasur dhe të tjerët vdesin në uri. Po nuk ka shoqëri të tillë. Sepse në një moment që thyhet, edhe krijohen çrregullira shoqërore. Duhet të eliminohen këto gjëra. Por për të krijuar një gjë tillë duhet kulturë, duhet inteligjencë. Pra duhen njerëz me kulturë. Pse ka mbetur Shqipëria kaq në vend numra? Po sepse Shqipërinë vazhdojnë un mendoj se nuk me sa kam ndi, pastaj majtë se dia, atë Shqipërinë vazhdojnë ta drejtojnë një farë mënyre të njëjta të persona që e kanë drejtuar vazhdimisht. Po çel kohë e xhaxhit. Çfarë mendimi ke për muzikën që bëhet në Shqipëri? Ka muzikantë të mirë pa diskutim, si që thamë. Atëherë, muzikantë... Pa emra. Dhe përmend emra, nuk ka problem. Muzikantë, duhet me e da, më thonë, muzika e kultivuar, që këtu e quajnë muzika serioze, po nuk funksionon kjo gjatë, sepse muzikë serioze mund tjetë edhe një kangë e aranxhume në mënyrë profesionale. Pra, është budallëk kjo fjalë, muzikë serioze. Që është muzika tjetër, nuk ai nuk qenë ka serioze. Andaj, për shembull, në përëndim, muzikë serioze nuk ekziston. Ekziston muzika kultivuar, që kultivohet në konservator, dhe muzika
e konsumit, okay, pop music, muzika e popullit, e cila nuk ka lidhje direkte me muzikën e konservatorit. Atëherë, të dyja prej tyre, edhe të kultivuarën edhe të konsumuarën, cili është vlerësimi juaj? Atëherë, për muzikën e kultivuar mund të them që këtu ka pas traditë e cila vjen që në kohën e shkollës, sepse ne kemi traditën, kemi pas të paktën traditën e shkollës ruse me të partë themelusa të shkollave që ne kemi, me Çeskun që ka studiu në Rusi e tjerë, Tonini, Tun Harapi. Pa fut këtu, sepse por duke përmend edhe pjesën e përpara me Prekjakovin normalisht edhe me Padre Martin Gjoka e tjerë e tjerë, të cilët kanë qenë map edhe më përpara. Por si shkolla ne kemi studiu në shkolla të sistemit rus. Librat, pjesa më e madhe e librave janë përkthime nga librat e shkollës ruse. Harmoni, tjere tjere, gjitha janë përkthime. Kjo shkollë ka formu muzikantët mirë, cilët kanë dhe vazhdojnë të shkruajnë për muzikë kontemporane. Ka një problem me sa ndjej, kështu, nësa duke pytë, vazhdojnë të ketë problem cilësor, por normalisht që kjo muzikë ka një kufizim publiku, nuk është publik i madh. Pra kjo muzikë është pa diskutim që ka nevojë për të jetë kultivuar në një farë mënyrë nëpërmjet festivaleve, koncerteve, është diçka që ngelet në institucion. Nuk është muzikë që merr masa, është muzikë për profesionista. Pra është diçka që duhet kultivohet brenda institucionit, të akademive etj. Etj. Dhe publiku është normalisht i drejtuar rreth kësaj muzike. Për sa i përket muzikës pop, muzikës konsumit, është me sa shohun është problematike. Sepse konservatori normalisht nuk ka asnjë lloj mjeti që të drejtoj muzikantët të cilët shkruajnë ose kënojnë, ose aranjojnë muzikën e konsumit. Në shkollat perëndimore ka disa deg, ose nën deg, ose shkolla të cilat merren me këtë çështje. Pra, i mësojnë ato studentë të cilë kanë interes të krijojnë një karrierë muzikore në lëmin e popit, kuptojnë se si bëhet një aranxhim, se si shkruhet një temë, se si vehen akordet, se si konceptohet struktura ritmike, ato elementat bazilare, sepse nuk ka nevojë me bashkencë për me shkruaj këngë. Por duhet të jenë pra disa njëri, disa principe, siç thash në fillim, pa të cilat nuk mund të shkruash. Okej? Okay? Talenti, dakord, është talent të çon deri një pikë, por zanati është tjetër. Është plus. Pra, shumica e atyre që shkruajnë sot popin shqiptar janë pa zanat. Duke qenë pa zanat, përzihen gjërat ashtu siç mund vinë në mënyrë të natyrshme, pa një lloj qëllimi në një shoqëri e cila do të zhvillohet pozitivisht, kjo gjë nuk është e mirë. Nuk i qenë shumë kritika që sa duhet ndoshta për pjesën e vlerësimit, me gjitha të... Sepse nuk fola konkretisht, sepse konkretisht mjafton të delsh në rrugë dhe të një gjësh se qa transmitohet në për një radiot ose në për kasetat të një gjësh muzikën e autobusave për të kuptu se këtu është një... Ka trahur. Shmenuri e vërtet. Për të kaluar tek Markeliani tani. Si vjo jeta juaj në Itali? Flasita juaj artistike, ndo një koncert më të veçantë që këti shirt në tregosh, ndo një bashkëpunim më të veçantë? Po, fillimisht, ka qenë e vështirë, duke fillu nga zero, atëherë duhet
normalisht punosh me keke më afer, dhe fillon gradualisht dhe hapesh, njeh njerëzit, etj. Ato vitet e para kam punu me orkestra, dhe për sala baloje. Më tej kam punu në një hotel, si pianist. Më vonë më afroj një shok kështu rastësisht në me disa muzikantë të cilët luanin letin për muzikë afrokubane. Atëherë para thanje një moment i vogël. Jazzi ka dy realitete transishme në kontinentin e Amerikës, në dy kontinentet. Jazzi i Amerikës Veriut dhe Latin Jazz Amerika i Jugut. Janë të dyjot influencume nga sklevrit që vinin në Amerikë. Por në Jug kemi kulturën spanjole me flamenkon, nga aspekti muzikor, që përzihet me ritmet dhe me melodit afrikane. Në veri kemi kulturën saksone, amerikane, angleze dhe franceze, New Orleans, e cila përzihet me gjithmonë me kulturën e jazz të Afrikës. Pra, lindin këto dy forma muzikore që shkrihen mes njëra tjetrës, pra, Afrikë, Amerika e Jugut, Afrikë, Amerika e Veriut, dhe japin dy prodhime të afërta që kanë lidhje, por ndryshe nga ana karakterit. Unë kam punu mjaft me muzikantë që vinë nga jugu, me muzikantë nga Peru, muzikantë nga Kuba, dhe nga cilët kam marrë atë lëngun e muzikës së tyre. Ka qenë shumë me rëndësi këtë moment, sepse kam mësu me të vërtet se si luajnë, se si rrinë ritmit, se si rrinë muzikantat latin, karshi ritmit. Kjo gjë më pas më ka shërby për të përdorë në aranjimet e mija, ato ritmet e tyre duke i ndërthur me ato që ka di unë dhe që ka bi unë me motive shqiptare dhe balkanike në përgjithësi. Më pas kam pas, më kanë afru të kë një shkollë private në Milano, bashkëpunimin me të cilën e ndërpreva, sepse për arsye tjera fillova të punoj si aranxhues, më pas me në disa këngëtarë të popit italian, si Iva Zaniki apo Fausto Leali, me të cilët kam pas bashkëpunime në lëmin e popit. Më pas, vendosa të merrem vetëm me muzikën time, sepse kishe mendova që kam arrit një pikë ku duhet të bëj diçka për veten, pra, konkretisht. Jo vetëm nga ana materiale. Në këtë moment përkon me një koncert të cilin në cilin mora pjesë, një festival jazz, ku një producent historik, nërthojza, i jazzit në panoramën e diskografisë italiane, më thirri dhe më propozoi të bëj një disk me piano solo. Dhe bëra diskun Balkan Piano. Është një disk i cili nuk është totalisht jazz, është pjesërisht. Mirë, pjesa më e madhe është Balkan, por e luajtur komplet në një stil i cili përzin teknikën klasike, improvizime, dhe pjesa më e madhe temave janë shqiptare. Shqiptare, por edhe ritme nga pjesa slave apo greke. Pra, një urkalimi mes perëndimit dhe Balkanit. U vlerësu shumë pozitivisht nga kritika, është shtypur 3-4 herë disku, dhe
Më kanë ftu në disa festivale, gjithashtu mora një çmim nga Multikulti, është një çmim që jepet artistave, pra disqeve, të cilët sjellin risi në panoramën muzikore. Më pas, kam vazhdu gjithmonë punojt të jap koncerte në përmjet festivaleve jazz që në çfarë vende të botës? Kryesisht në Itali, por tani në Zvicër, kam qenë në Gjermani, në Spanjë, kam pas bashkëpunime me muzikanta spanjol. Unë vazhdoj të kem një joshje nga muzika spanjole. Dhe përgjithsisht nga muzika latinoamerikane. Sepse gjatë bashkëpunimit kam kuptu që na lidh diçka muzikalisht përmes ritmeve, përmes sintonimeve, ato tinglimeve që ne ndëgjojmë shpeshherë në Shqipëri. Shpeshherë bile tinglimet e tilla gjinden edhe tek popujt rom, të cilët askush ndonjëherë nuk i ka marrë seriozisht në konsideratë. Jo vetëm për muzikën, por edhe për mënyrën e jetesë, sepse ata jetojnë në këtë mënyrë, të cilët kanë vështirësi të integrohen. Me qira fjalla për to, po? Është interesante të flitet, sepse romët janë të përhapur gjithkum në Balkan, në Europë, rrëth Mesleut. Të popuj kanë lëviz historikisht rrëth të rrotu detit Mesleut. Janë futur nga Palestina, kanë zbrit posht në Afrikë, Egjipt, Marok, kanë hypë siper në Spaj, në cjellë Franca, Jugut, Italia, siper, kanë dalë ka Rumania, historikisht kanë lëviz. Kanë lëviz sepse janë popuj të tjilë, quhen gjitan, sepse lëvizin... Nomad, sepse historikisht kanë lëviz, janë marrë me kuaj, janë marrë me kafsh, janë marrë me cirk, janë marrë... Pra, edhe cirqet vetë, historikisht kanë lëviz dhe vazhdojnë të lëvizin. Pra, këtë gja kanë ngen, këtë mënyrë jetese. Bota nga ana natyrore nuk ka kufi. Kufitja ka vu njeriu për interesat e veta. Në momentin që janë nda kufit Europës, me mure, me garde, romët kanë metë një pjesë anej, një pjesë aty, një pjesë aty, një pjesë aty. Janë shkatru. Asë kërkush nuk i ka josh në njerë, sepse i kemi i shoqërit e ndryshme i kanë gjithmonë konsideru si njerës të klasit B. Kjo gjë është racizëm, nuk është asgjë tjetër. Romët, sidoqoftë, kanë majtë me vete muzikën. Po ti shikosh, ato janë gjithmonë të qeshën, gjithmonë të gëzumë, edhe pse jetojnë keqë. Është muzika që i manë gjallë. Në Spanjë gjendë njajtat intonime në përmjet flamenkos. Në Rumani gjendë njajtat shkallë, por një mënyrë tjetër të servirën me ritmet e kulturës rumune. Në Balkan, poshtë, i gjendë gjithmonë të njajtë. Në Marok, pra, këtë gjakur në gjatë bashkëpunimeve me muzikantët në rishëm unë e njeva. Dhe me gërvisht i trurin, me dhanat, interesin që të studioj se nga vinë këto lidhje të qudiqme, që në atë kohë mu dukshin pa kuptim. Ma vonë kuptova që... I shfrytëzove këto? Pa diskutim, dhe duke, unë e kam si procedur pune një gjatë tjilë. Unë një gjoj diqka, po me interesoj, e marrë seriosisht. Pjesën më të madhe të muzikës nuk me interesonë nësot për sot, ajo që prodhohet, sepse nuk thot e zgjera të reja. Por ka gjera të reja që mënyrë sporadike dalin. Atëherë unë e drejtoj veshin dhe mendjen dhe e studioj nga ana teknike, konkrete, se si mund të bëhet. E përvetësoj duke e studiu dhe bëhet pjesë e gjuhës time muzikore. Dhe në atë grupin e
atë bashkësinë e gjitha elementeve muzikore që unë kam, fuso dhe gjëra të reja dhe krijoj gjuhën time muzikore në këtë mënyrë. Gjithmonë me gjëra të reja, gjithmonë me rëndësi. Pa diskutim, nuk mund të ndalem. Është e nevojshme, me vazhdu. Derisa është e shumë, normalisht sepse limitet ekzistojnë, por tendenca është kjo. Thot një fjalë Maurice Ravel, thot muzikanti në tek muzikanti ka më rëndësi mendja se sa inspirimi, ajo frymëzimi. Frymëzimi është diçka krejt sekondare, po nuk çe teknika, po nuk çe studimi, mendja, koshenca për atë çka bën. Kjo është qëllimi i muzikantit. Tjetër e sapo është që unë kur luaj ose muzikanti kur luan në instrument i jep publikut diçka. Kjo është hesap që i përket publikut. Pra publiku njen këtë aspektin inspirus, këtë aspektin magjik të artit. Nërsa muzikanti është zanatçi, ai duhet dinë se çfarë po bën. Ne shpesht kemi parë në qytetin e Shkodrës me Shkodra Jazz Festival. E tregoj diçka më shumë për këtë bashkëpunim të ndin, për këto shfaqje të tua. Më kanë ftuar herën e parë, më pas më kanë ftuar një herë tjetër, pra kam qenë në 2 ose 3 edicione të festivalit. Derisa vjet u bë një edicion vetëm për mua. Kjo gjë më bani që të mendoj më konkretisht se çfarë mund të bëjmë për qytetin e Shkodrës. Normalisht që unë tani jetën e kam ndërtu në Perëndim, por gjithmonë në Shkodrë ngelet zemra jeme. Okay? Dëshira për të rikthy? Nuk është dëshirë për të rikthy, është dëshirë për t'i lanë këtij qyteti, të cili më ka formuar, më ka dhënë jetën në një farë mënyrë. Dhe kam dëshirë që ta sjell atë gjithë atë eksperiencë që unë kam bërë në Perëndim, duke filluar që nga muzika klasike me të cilën unë jam formuar, por duke sjell kryesisht eksperiencën e asaj muzikë që këtu mungon. Pra që është teknika e improvisimit që ka të bëjë në mënyrë direkte me jazzin, mënyrat bashkohore të arrangimit, konceptet e strukturave ritmike të lidhura me muzikën dhe mënyrat se si këto gjëra mund të bashkohen dhe mund të aplikohen për të krijuar një muzikë cilësore edhe të konsumit për të gjerë. Pra, kjo është një piksynim që unë po e studioj në moment, se nuk jam akoma i... Jo, nuk është problemi për bindje, por problemi është realizimi. Sepse, unë dakord, sjell me vete gjithë bagazhin tim që kam studiu dhe nuk kam asnjë problem ta bashkëndaj me gjithë muzikantët, kush dëshiron. Por problemi është që për të realizuar një projekt i tillë, duhen kushte. Edhe normalisht që në kjo ofse bëha një gjatë tillë, unë jap në përmjet zanatit tim, unë jap të tjerve, jap informacionet e duhura, dhe këto informacione shërbejnë për të kriju muzikë të re, për të ba koncerte, etj. Gjithat lidhura njëra mas tjetërës. Por, pa pas një salë koncertesh, është e pamundur. Ekziston televizioni, ka një salë fantastike të madhe, që më kanë thënë që është magazin. Ne po bisedoshim me Jetmir Babullushin, dje e par dje, këtë ditë. Si ka mundësi që Shkodra ka një salë të tillë që ngelet magazin? I ka kësy salat artistike në magazinë? Por, nuk është gjënaftë. E ka ndorë radio televizioni, për kjo është kulmi, sepse nuk e ka bashkia ndorë këtë gjë. Të bashkia duhet teorikisht shkojnë e ti trokasin ndë radio televizionit. Si është e mujtë një gjë atil? Muzikantat janë... Ka muzikanta, s'kanë ku bajnë prova, s'kanë për është të merë një gjë atil. Pra duhet kryon kushte. Pianoforta ma në fund erdi,
gjë shumë e mirë. Dhe jam shumë i lumtur që më në fund është e mundur të luhen koncerte dinjitoze me instrument të mirë. Një qytet që pretendon të jetë qyteti i artit pa pianofort, është kulmi. Çfarë qyteti i artit je, s'ke një pianofort? Okej. Okay? Më shumë duhet të ketë pianoforta. Edhe në këtë studio, pse të mos ketë një piano? Me gjysbishtit, si thon, për të luajt, për të performuar. Është gjaja më fantastike. I tregon tjerëve që ke kulturë. Ne kemi pas pianoforta më përpara, mos kemi tani. Është diçka që nevojitet. Atëherë mund të jepsh mundësi njerëzve që të hapin vesh dhe të zbuten. Na ka përvlu vala e komercializmit. S'kemi nevojë për pianoforta, kemi YouTube. E di. Kjo gjë ndodh edhe në perëndim. Por në perëndim, për shembull, kanë më antikorpe. Për këtë gjë. Janë vaksinu dhe nuk aty ka sistemi është i ndërtuar në mënyrë të tillë, pra ligje dhe gjë që mprohet arti, mprohet kultura, sepse arti të zbut njeriu, arti të vaznon. Është muzika është një gjuhë në fund fundit, është një gjuhë e lidhur me nota, me tingull, të cilën nuk ke nevojë ta përkthesh sepse është universale. Një melodi të gjithë e njohin, e ban në Shqipëri, e ban në New York, ku të dush. Tak, të hynë direkt, sepse është gjuhë universale. Është një matematikë mbrana të cilën ne e njohim pa pas nevojë me studiu. Tjetër e sapë, dhe muzikanti, normalisht që e shkruan, ka nevojë për të njohë gramatikën. Por, gjuha, kështu si flasim ne, për shemo. Ne është gjuha nans, si i thonë. Ne mësojmë gjuhën e nans, pas ta mësojmë, ta shkrujmë e ta ledzojmë. Identik muzika, është gjuhë universale, e njejmë gjithë, s'kemi nevojë të dimë për shembull do, la, mi, akorde dhe tjerë, hynë ajo mrenë, në mënyrë automatike. Pra, duhet kultivojnë këtë gjana, sepse po si kultivojnë kush, atëherë gjithë do të bëhen tegjër, do të bëhen luaj, do të hanë njëni tjetëri. Nuk ka kuptim kjo gjana. Për të ecë për para, një kombë duhet të bashkohet, të bashkohet në mënyrë vllaznore, nuk të bashkon leku. Leku, dakord, është i rëndësishëm sepse t'i jep mundësinë për të jetuar, për të ndërtuar në moment. Por koncepti i vllaznimit është diçka që nuk bëhet me lek. Nis nga vetja jote. Nuk mund ta blesh mikun, shokun. Është pamojtë. Pra, duhet krijohen kushtet për të vllaznuar me njëri tjetrin. Mm-hmm. Nuk ka gjë më të mirë se muzika. Për t'u afru me njëri tjetëri. Pa diskutim. Edhe diçka të fundit, në LED po shoh vazhdimisht fotografitë, revistave, gazetave, duket se në vëndin ku tashmë jeton e punon, ke pushtuar ti si edhe pjesën e shtypit. Pra, ke edhe një loj mbështetje dhe një loj vlerësimi tjetër. Atëherë, kjo është një aspekt. Kjo të regon se ti atje punon edhe ka një produkt puna jote. Po, normalisht. Produkti cili pëlqehet e vlerësohet. Është njohtë. Që për te i modestis... Është njohtë. Dhe më thonë, kritika ka folë mirë dhe më ka vlerësu punën që kam bërë. Kjo falë normalisht kuriozitetit dhe antikonformizmit, sepse, si të që thashëm, s'kam problem luj muzikë me rusë, me nuk ka rëndësi, nështë edhe nuk flasim me njëri tjetërin, por muzikalisht me rëndësi. Merë një vesh me muzikë. Kjo është mbi gjitha. Kjo është mbi gjitha, sepse ndryshe nuk bëhet. Kemi një nga dashuria për jazzin e ndaluar. Është një intervistë që kam bërë disa vite para, ku kam spjegu pak a shumë këto gjëra që ne po flasim, se si ato në momentet e para që fillova të zbuloja këtë lloj muzike, në moshën 14 vjeç, ku zbulova disa revista që i mati kishte dhuru një personazh diplomatik i kohëve të shkume, Isuf Vrioni, njëri me shumë kulturë, ku në këto revista, të shkruame në gjuhë polake, në polonisht, në fletët e fundit kishte partitura, një qëka tepër interesante, dhe në përmjet tyre partiturave unë fillova të studioj, kështë në mënyrë autodidakte, këtë lojë muzike. Përste kam folë edhe për tjera histori, për historinë e familjes, Gjo Markaj, cilë kanë lidhi me kanunin e Lek Dugagjinit, me Dugagjina, si të rra.
historiet e vjetra, sepse ato bajnë pjesë në historinë e familjes teme. Prej ardhja gjithmonë duhet dihet, kur nuk din nga vjen, nuk di ku shkon. Normalisht. Kështu që në cek pak edhe këtë pjesën. Prej ardhjes, biri një muzikanti shumë njërë si John Capidani. E ma atë është i biri i Mark Capidanit. Ka kënë në kohë Turkut, ka i me kam i lejsh. Ka kënë martiri kombit, ka kënë europarlamentar në parlament... Europarlamentar, parlamentar, se tani jemi... Drejtë Europës me, ideja. Me, parlamentar në parlamentin e parë. Pra... I kanë bërë atentat dhe e kanë vrapë para se të linte i matë. Disa muaj për para. Vdekja e tij është e çuditshme, sepse ngjeret mister në disa aspekte. Nuk ka pas akoma një studim serioz rreth këtij problemi. Normalisht, më vonë kanë ndodhur probleme tjera kontradikta mbrëma gjo markajve. Me mëjnë edhe për pushtet të mërëndësëm, sepse në familjet e mëllaqët mund ka pas nga të gjëra eksistojnë. Nga të resa. Gjyshja, pastaj i ka rritë halën time dhe babën, i ka rritë vetëm. I mata është rritë pra nën kujdesin, nën friken se po e vrasin edhe atë. Dhe ma vonë komunizmi edhe ma keq. Por në një aspekt ka qenë interesant, sepse nërkohë, gjomarkajt janë përlesh me partizante, me komunistët, pra kanë luftu dhe një pjesë janë vra, një pjesë janë internu, një pjesë kanë ikë. Disa janë, sot janë në Amerikë. E matë ka pështu si muzikantë. Pra muzika, kthehemi tek muzika gjithmonë, i ka dhënë mundësinë që të vazhdojnë të punojnë në përmjet muzikës, ka shkru vazhdimisht, ka shkru veprat nëryshme gjatë gjithë periullës, edhe gjatë periullës zymët, pra kur ato veprat që shkru në të gjithë të kompozitorët shkrushin me dekret nga partia, do të shkrush një simfoni, e që mos e shkruji. Ma vonë kur u hapë, pra kur ra regjimi, filloj të merte me korin e Kishës, katedrales, ma vonë në Tiranë, me korin e Kishës në Tiranë, ma vonë në akademi, filloj të jep të harmoni. Pra muzika, kthehemi tek muzika, e cila ka përcen çdo boj politike, çdo maskaradhek që mund bëhet. Arti të jep mundësin me pa përtej, përtej murit, përtej prëndimit të dillit, të imaginosh ditën që vjen. Kjo gja e ka majtë gjallë dhe në momentet e fundit, dhe këtë gja më ka transmitu direkt. Edhe kjo është gjëja më e mrekullueshme që mund të kishte bërë. Të falenderoj shumë që ishe në studion tonë. Edhe unë të falenderoj. Unë e di se do kishim shumë për të thënë, qoftë për jetën e babait tënd, do duhej një emision në vete, ndoshta jo një, por disa, edhe për punën edhe gjithçka që ai ka falë për këtë vend me kontributin e tij artistik, edhe patjetër do kishim shumë për të thënë për gjithë këto vite karrierë artistike tuaj. Megjithatë, e përfundojmë këtu këtë intervistë dhe shpresoj që të kemi sa më shpesh në Shkodër edhe patjetër të vish në studion ton deri ne kemi të hapur. Megjithëse, faleminderit. Shpresoj që të jetë edhe një piano. Herën tjetër. Shpresoj. Faleminderoj shumë. Faleminderit. Shpirti antikonformist për muzikën, pa tjetër, e ka shoqëruar që në fëmijërie deri më sot. Ai vazhdojnë të ketë një shpirt rebel për kundrejt muzikës, tjetë antikonformist vazhdimisht, por mbi gjitha tjetë gjithmonë krijues, ka dëshirë të ketë muzikën e ti. Ky është Markelian Capidani, ne kishim kënaqësin ta kishim në studion e Starkult, e ndërkaq që vazhdojnë të qëndroni me ne dhe me programacionin e Starkult. Faleminderit e natën e mirë.